Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, dhe ushtruesja e detyrës së presidentit, Vjosa Osmani, sot vizituan bizneset e komunës së Malisheves. Nga kjo vizitë, Kurti e Osmani premtuan kushte më të mira për sektorin e bujqësisë dhe prodhimit vendor. Falënderoj shumë, ne erdhëm bashkë sot me presidentin e detyrës, zonjën Vjosa Osmani, që ta vizitojmë për biznes shumë të rëndësishëm për Kosovën, sepse qumështi është jetik për njerëzit e në veçanti për fëmijët dhe të rinjtë dhe është gjithashtu vendimtare që të nxjerrim mësimet nga kjo pandemi, ku është kuptuar se prodhimi i vendes është më i vlefshmi në kushtet kur papritma se dhe mund të të mbyllin kufijt dhe kur gjithçka zhvillohet në suazat një situatë emergjente. Po besoj që jeni të njoftuar që në këtë mandat kemi propozuar një amandament edhe në ligjin për prokurim, i cili ka kalu bashkë me pakon e rimkëvjes, në njërë që prodhuesve vendor të jepet përparësi në gjithdo proces të nderimi, e sidomos kur ka të bëj me konsumimin e produkteve vendore, por edhe për përpunuesit, jo vetëm për prodhuesit. Është kjo është vetëm hapi i parë, sepse kjo ndryshim vlen vetëm për gjatë kohës së pandemisë, pra për procedurat që janë në këto masa emergjente, mirë po duhet pa tjetër që një shembul të tilë të ndërtojmë në ligjin për prokurim edhe pasi të kaloj pandemija, sepse është edhe mos dëshme madje e pa faqshme që institucionet tona të blejnë produkte të shteteve të tjera, për deri sa fermerët tonë i prodhojnë me kualitet edhe më të lartë. Gjatë një prononcimi për televizionin tonë, Kurti tha se nuk ka heqë dorë nga bashkimi kombëtar. A heqë dorë nga bashkimi kombëtar në Shqipërinë? Jo. Pse nuk është flamuri i Shqipërisë që vendos në zakonisht në sejtë, satë? Aja është flamuri kombëtar shqiptarë dhe ne atë kemi në të gjitha zyrat tonë. Qa ka në të gjitha takimit tonë? Vendos në sejtë, satë? Por nuk vendosim çdo herë në setë. Një po gjitha zyrat tona, zyrtarisht, ne kemi flamurin kombëtarë. Pra çmim dyshimi për qumshtin për fermerët, ndim lektorëve fermerëve tonë tek gjedhat ushqimi i tyre dhe mirëmbajtje, e deri tek plasmoni në treg, sa i përket shtetit si konsumator që duhej me ndërmarët e veta publike dhe institucionet e vendit tonë të konsumoj para se gjithash prodhime vendës. Për dallim nga Kurti, Vjosa nuk pranoi kur farë pyetja nga televizioni jonë. Ndjerit talon po kusin të tërmerët, dhe kjo është ashtu jatë të kemi ardhë, mi u dhëmë për kërani. Jemi këtu e në Qarova në përkraje të bizneseve të Malishevës. Në fund të vizitave, Kurti vizitoj edhe degën e Lëvizjes Vetëvendosje në Malishev, ku edhe u treguan për aderimet e reja në parti.